situata ka kaluar çdo limit. Ne shikojmë një lloj mungese përgjegjshmërie, por edhe aftësie profesionale. Dhe një nga gjërat kryesore vërtet jemi në aspektin e prezantimeve dhe e organizimit të strukturave tona në të gjithë Shqipërinë për zgjedhjet e 25 prillit, por ajo që po ndjejmë çdo ditë më shumë është mungesa që kanë njerëzit në infrastrukturë. Jo vetëm ekonomia që është rrënuar për shkak edhe të keqeverisjes, por edhe pandemia që ka bërë goditjen e vet. Ndërkohë familjet shqiptare janë varfëruar për shkak të shëndetësisë që është shumë e shtrenjtë për Covidin, sepse një smundë me Covid shërbimet dhe ilaçet janë jashtëzakonisht shtrenjta, por tashmë po justohet gjithë kësaj situate të keqe ekonomike edhe situata e përmbytjeve, të cilat kanë me mijëra hektar tokë të përmbytur, por jo vetëm tokë, bujqësore janë dhe me mijëra shtëpi të përmbytura, të cilat nuk shikojnë asnjë lloj, po themi, përmbajtje, asnjë lloj përkraje nga qeveria. Dje pam një xhiro që bëri mbi një argjinatur faktikisht presidenti me maskat e radhës, që e vetmja gjë e re që i ka sjell politikës shqiptare është stilimi maskave të tij.